Përshëndetje miqë, ja kur rishihemi sërish së bashku me një tjetër recet. Së pari, dua t'ju falenderoj të gjithëve për mbështetjen, edhe dua t'ju tregoj që kësaj here kam vendosur të gatuaj një recet shumë të shpejt, shumë të shijshme, edhe të shëndetshme gjithashtu. Madje mund t'jetë edhe receta që kam gatuar më shpejt se sa çdo gjë tjetër. Le ta ndjekim. Për përgatitjen e kësaj recete na duhen 1 kg patate, 2 kokra karrot, 150 g kaçkavall i shkrir, na duhet piper i kuq, majdanoz, piper i zi, 2 lugë gjalp, pak hudhër edhe rigon. Gjëja e parë që do bëjmë është do presim patatet. Në fakt, kjo recetë më e mira është që të bëhet me patate të vogla. Por nëse nuk i keni patatet e vogla, mund ta bëni me patate që keni në shtëpi tuaj. Mjafton që ti presi në këtë lloj mënyre. As shumë të mëdha, as shumë të vogla. Ja ku përfundua me prerjen e patateve dhe tashmë do t'i vendosim për të zjerë. Karotat thjesht po i ndaj njërë në mes edhe më pas do i pres në copa të vogla. Por po i vendos për të zjerë fillimisht. Do ndezim vatrën. Unë ujin e kisha vënë të valonte paraprakisht për të mos humbur shumë kohë. Tashmë do ec patatet edhe karotat. Do t'i lëm të zjen për pak minuta dhe më pas do vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Duhet thënë që kjo është një recet shumë e shpejt edhe shumë e shijshme. Për para se t'i vendos kapakun, unë do t'i ec pak kripë, mirë është që patatet ta marrin kripën që tani. Pas t'i kemi lënë për disa minuta, në ndimën e një pirumi, do shohim nëse kanë zjerë patatet. E patatet edhe karotat kanë zjerë. Do fikim vatrën, do kullojmë ujin edhe do vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Në një tigan ndezim vatrën sërish. Do hedhim 2 lugët e gjalpit. Pasi fillon gjalpi të shkri, do vendosim edhe patatet për të skuqur. Pak, s'po jesh me një nga një, po jesh gjithët. Në fakt, karotat do jesh pak më vonë. Fakt, karotat dua që t'i pres në pjesë të vogla. Dhe i pres në kubik të vegjët. Kjo mund t'jetë receta që mund të gatuani më shpejt se çdo gjë tjetër. Është super e shijshme dhe fëmijët tuaj do t'ju pëlqejnë, pasi përgjithsisht më e vështirë është për fëmijët, ata i bëjnë nazë dhe gatimeve në përgjithësi, se sa ne të rriturit. Në vend që të bëni për shembull një pjatë me patate të skuqura, mund të gatuani këto që janë edhe më të shëndetshme, por edhe super të shijshme. Tashmë do kthejmë patatet. Do t'jedhim hudrën. Pas t'i jep shumë shije. Do t'i shtojmë karotat. Në qoftë nuk ju ndodhen karota, mund t'i jidhni qep të njoma. Pas edhe me qep të njoma bëhet super e shijshme. Është momenti që t'i jedhim pak fare kripë.
Do t'i ullë vetëm pak fare temperatura. Do t'i edhim majdanozin. Pak piper të kush. Edhe pak fare origon. Gjëja e fundit që do bëjmë është t'i edhim kaçkavallin. Pas i edhim kaçkavallin, do fikim vatrën. Pas i odha kaçkavallin, unë e lash edhe për 2 minuta. Edhe tashmë e kemi gati. Po e largojmë nga enceta edhe do e servirim. Ja pra mishë dhe recetën tonë të shpejtë e kemi gati. Ka një aromë të mrekullueshme. Është super e shishme. Ja me sigur që do t'a shioni pa fund. Së bashku, do të shifemi në recetën e radhës. Mos harroni të klikoni subscribe. Ju përshëndesi.